Garat e shpejtësisë janë më të bukura dhe më të shumë priturat në një botëror atletike, mbi të gjitha kur dhurojnë surpriza. Këto nuk kanë munguar dhe në botërorin e atletikës që po zhvillohet në Eugene. Fraser Price e Jamaikës hyri në histori pas e fitoi titullin e 5 botëror në 100 metra në përfundim të garës së zhvilluar gjatë botërorit që po zhvillohet në Eugene. Fraser Price bëri një sprint të shkëlqyer, duke sfiduar 35 vitet që mban mbi supe. Jamaikania ka fituar më parë garën e 100 metrave në 2009-ën, 2013-ën, 2015-ën dhe 2019-ën. Rekord kampionati për të në Eugene me kohën 10 sekonda e 67/100. Është e veçantë për mua kjo fitore. Është titulli imi 5 botëror në 100 metra mbi të gjitha që e arrita tashmë në moshën 35 vjeçare, ka thënë Fraser. Në podiumin e garës së 100 metrave u ngjitën 3 jamaikane. Në 110 metra me pengesa, amerikani Grant Holloway mori medaljen e artë. Kampioni olimpik 26 vjeçar dhe mbajtësi i rekordeve botërore nuk ka marrë pjesë në garat e mëparshme për shkak dëmtimi, por ishte zotuar se në këtë botëror do të arrinte titullin e tij të tretë radhazi dhe ja arriti. Drama on top of drama.